Do flasim në këtë moment e pikërisht për mënyrën se si po edukohen brezat e rinj, për atë çka ka ndodhur në këto 30 vite në shoqërinë shqiptare për të nisur nga një kampion social shumë i afërt me ne, shoqëria shqiptare, të rinj shqiptar dhe modelet e tyre të influencimit. Nëse flasim për shoqërinë tonë 20 vite më parë, të rinj të ndikoheshin nga prindrit e tyre, rrethi shoqëror, shkolla dhe më pas vendi i tyre i punës, por me kalimin e kohës, ajo çka ka ndodhur është që kemi një sër forma të reja, të cilat kanë ndikuar edhe në mënyrën se si është organizuar jeta jonë. Interneti është ai që na afroi të gjithëve, na bëri një fshat global, por gjithashtu na ushqeu gjithfarë modelesh të cilat shkojnë më njëherë në jetën e çdo të riu. Dhe përpara se të dëgjohet zëri i nënës apo babait, dëgjohet zëri i një influencuesi në telefonin e të rinjve, i cili ndonjëherë mund të jetë më i fortë se i atyre që kanë sjellë në jetë. Por për të kuptuar në pikpamjen sociale se si edukohen brezat e rinj, flasim sot me zotin Gëzim Tushi. Mirëmëngjes, përshëndesim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zotë Tushi, çfarë mund të themi? Kemi të bëjmë me modelet që po ushqehen nga ky transformim që ka pasur shoqëria, si po edukohen brezat sot? Unë besoj që për të arritur tek pjesa individuale e ndryshimeve që ka ndodhur veçanërisht në tipologjinë e marrëdhënieve të rinjve me njëri tjetrin dhe me jetën sociale, duhet kuptuar ajo që ka ndodhur në shoqërinë njerëzore, aty që ka ndodhur në kohën e sotshme edhe në shoqërinë shqiptare. Ka një kapërcim të jashtëzakonshëm kalimi nga një shoqëri totalitare, shoqëri kolektiviste, nga një shoqëri në të cilën ishte e ideologizuar dhe ku njeriu ishte një burrë me thjeshtë në mekanizmin e përbashkët të shoqërisë, kemi kaluar në një shoqëri që është liberale, është individualiste dhe kjo është thelbësore, dhe në një shoqëri anomike. Për ta shpjeguar, shoqëria anomike është një shoqëri ku kohezioni social është i dobësuar dhe kjo ka bërë që të kemi pastaj tendenca për të shkëputur, tendenca për të pasur marrëdhënie të personalizuara, zgjerime të vetmisë, të pastaj të vanitetit, të kotësisë, të cilat janë ca dukuri që po shfaqin dëndësisht tek brezëri. Pra, në këtë kontekst, sot kemi një proces shumë të madh i cili është edhe pozitiv, por natyrisht gjithmonë dihet që anët e ndritura kanë dhe anët e tyre të errët. Pra kemi një njeri i cili nëse ne brezim ishim pothuaj askushët nga të shoqërinë totalitare, nga të shoqërinë superkolektiviste, me ato normat morale të ngurta, me atë disiplinën autoritariste në familje, me atë autoritetin paternalist të mësuesve në shkollë. Pra ne ishim në një farë mënyre pothuaj pa individualitet, ishim të shkrirë në masën e përgjithshme gri të shoqërisë të unifikuar ideologjikisht. Sot e të rinjtë sotshëm ka një kërkesë dominante e cila për mendimin tim është pozitive. Ideja për të dalë nga turma dhe për të qenë dikushi, për të afirmuar në shoqëri, për të pasur identitetin tënd, personalitetin tënd, është pozitive. Dhe kjo unë mendoj që duhet nxitur tek të rinj. Por ana erë tek ti problemi pastaj është ajo që kjo tendencë individualiste, kjo prirje liberale e shoqërisë në përgjithësi dhe individëve të sotshëm në shoqëri është e shoqëruar dhe me disa negacione serioze, sikurse janë shfaqje të theksuara të zilis, të ambicies, të egoizmit, të agresivitetit, të mungesës së komportimit social, të marrëdhënieve të ftohta me njëri tjetrin. Dhe kjo është rezultati i faktit që të rinjtë sotshëm janë në një gratë që ka ngritur shoqëria një trekëndësh të mund gjithmonë fatal, e kam shkruar edhe në librin tim, që është një trekëndësh midis parasë, konsumit dhe seksit. Po të vini re dhe po të shikoni bisedat e të rinjve në pjesën më të madhe të tyre janë të përqendruar aty si mund të bëhemi të pasur, si mund të kemi më shumë lekë, si mund të kemi sende përdorimi më luksoze dhe natyrisht si mund të kemi edhe dëshira dhe plotësim të kërkesave të seksualitetit. Natyrisht ajo që e bën akoma më të vështirë çështjen e edukimit të brezave të rinj është mungesa, është kalimi pra nga një shoqëri me piketa të forta, me piketa të përcaktuara se si do të me rrugë të definuara se si duhet të jetë njeriu në jetë, kemi ardhur në një shoqëri ku gati duket si një lloj shtretëtire morale ku nuk ka më as rregull as norma, pra një lloj anomie e përgjithshme dhe të rinjtë sotshëm jetojnë në këtë terren social liquid, thot Zygmunt Bauman, një filozof i madh europian, do më thënë një teren të rëshqitëshëm dhe duke qënë tereni social i rëshqitëshëm është e vështirë të kryosh identitet të qëndrushëm. Pra ndaj dhe ne a vitemi me fëmiji ta, me të rinë ta, dhe më po që janë ta, po si ishtë kjo punë, po si mund të kuptojmë. Pra në një farë njëre kanë ndryshuar krejtësisht jeta dhe në këtë kontekst unë them që ne duhet merrem i vesh me të rinjtë. Dhe unë gjykoj që është e domosdoshme s'pari ti kuptojmë ata, të kuptojmë kohën e tyre, të kuptojmë zhvillimet biologjike, të kuptojmë
këtë imperializmi kulturor që i bombardon ata, përfshirë edhe atë që thatë juve, rrjetet sociale të cilat kanë ndikime, ja është bërë natyrisht i droga digjitale, si që shikoni, është droga ndoshta dhe më e fuqishme se sa drogat klasike që përdorin të rinj, po edhe njerëz të tjerë. Pra, në këtë kontekst, unë them që i është e domosdoshme që të ndryshojnë disa gjëra të rëndësishme në raport me ta. Çfarë duhet ndryshojnë? E para si pas mendimit tim, duhet ndryshojnë familja dhe modelet e prindërimit. Në gjithë jetën, në gjithë historinë e njerëzimit, gjithmonë më të vjetrit kanë sharë brezineri. Edhe kur unë kam qenë i ri, mbaj mend që thoshin prindërit e mi, që janë ta të rritë e sotëshëm, si janë këta mërë, që janë kështu. E një të gjithë dhe sot. Po pra, e një të gjithë duhet dhe sot, bine sot duhet më shumë, sepse diferenca e hendeku midis zhvillimit, akselerimit, intelektual, të rinjve, adoleshentve dhe fëmijëve është i jashtëzakonshëm. Nibrit e mi din më shumë se unë, çudi e madhe, më shumë se unë kur vjen puna për teknologjinë, të paktën. Po, mërë, po, 10 vjeçar, 11 vjeçar, më korrigjon edhe ca gjëra që mund mos i di unë. Pra shikoni çfarë ka ndodhur, ai po kjo duhet kuptuar. Atëherë do të thotë që duhet të rregullojmë parimet e prindërimit. E para. Ne në familje duhet të rregullojmë çështjen e prindërimit. Zoti Gushi, po prindërojnë prindërit e ri shqiptar në mënyrën e duhur, sepse një element karakteristik i familjes shqiptare është, kjo në fakt e thotë të gjithë bota, është që ne kemi lidhje shumë të ngushta me çdo anëtar të familjes, por duket sikur vitet e fundit është përfshirë në mesin tonë një lloj fryme axhende e cila drejton familjen shqiptare më shumë drejt familjes së perëndimit. Pra fëmijët deri një moshë të caktuar jetojnë me prindërit, pastaj nisin të jetojnë vetëm, disa vendime i marrin vetë, ndoshta pa konsultimin me prindërit e tyre, diçka që nuk është aq e hasur faktin deri përpara disa viteve në shoqërinë tonë. Po prindërojnë prindër shqiptar siç duhet? Miku im, për të shpjeguar këtë gjë së pari, gjërat duhen kuptuar konceptualisht, pra duhen, para se të vemi në trajtimin empirik, duhet kuptojmë çfarë ka ndodhur. Pra familja e sotme shqiptare nuk është më familja e djeshme, nuk është më familja tradicionale, nuk është më familja paternaliste, ku prindërit ishin pushtet absolut. Thotë Emanuel Kant, paternalizmi i prindërve është despotizmi më i keq. Dhe ne që jemi të kësaj moshe e kemi ndjerë në kurizin tonë, në nivellet caktuara, despotizmin qoftë të prindërve në familje, qoftë dhe të mësuesve në shkollë. Pra familja ka bërë një hap të madh, ka bërë një revolucion, është përmbysur modeli tradicional i familjes vertikale të dikurshme, ku fëmijët ishin hiq, ishin gogla të vogla aty në familje. Familja shqiptare ka pësuar një proces demokratizimi. Kjo duhet kuptuar thellë, jo si slogan ideologjik. Demokratizimi i familjes shqiptare do të thotë që raportet, struktura e familjes, marrëdhëniet midis brezave, midis prindërve dhe fëmijëve, midis vetë fëmijëve, kanë pësuar ndryshime të tilla që këtë vertikalitetin e dikurshëm të autoritetit të prindërve ndaj fëmijëve, të meshkujve ndaj femrave në familje e ka kthyer në nivel horizontal. Pra duhet kuptuar kjo gjë. Dhe që të kuptosh këtë gjë do të thotë duhet kuptosh fëmijët tanë, duhet i kuptojmë ata, duhet të kuptojmë marrëdhënie kompatibile, jo marrëdhënie urdhërimi dhe autoritetit. Në fakt, jo vetëm tu, po edhe në shkollë vjet re e njëjta gjë. Ju e keni parë mësues të ankohen tonë, këta nxënësit e sotshëm janë padurushëm e tjerë e tjerë. Në fakt, unë e kam thënë shumë herë, por duhet ta them se Barack Obama e thotë jashtëzakonisht bukur, ishte në një shkollë në Chicago, Barack Obama, dhe takoi mësues dhe nxënës dhe prindër atje, edhe ata filluan të ankoheshin për fëmijët, siç ishte këta adoleshentët e sotshëm, dhe keni parasysh që janë adoleshentët amerikanë, të cilët unë kam pasur rastin të shikoj në shkollat e tyre, që hipin mbi bangat, edhe duhet kanë tjetër lloj modeli të disiplinës. Të shkojnë në shkollë me pijama, janë ndryshe nga adoleshentët shqiptar. Po, sigurisht. Edhe u ankuan të gjithë, dhe Barack Obama pasi dëgjoi tha, ju dëgjova që tha, këta fëmijët, këta adoleshentët, dhe Barack Obama tha, këta adoleshentët janë fëmijët tanë, me këta do merremi ne. Pra, ky është problemi që duhet të ndërtojmë ekuacione të tjera, të ndryshuara. Mësuesi ka shqetësim për autoritetin e tij dhe shikon tek inkomunikabiliteti i fëmijëve, tek shrregullimi i fëmijëve, i adoleshentëve dhe i të rinjve. Jo, së pari duhet ta shikoj te vetja. Së pari duhet ta shikoj tek autoriteti i tij profesional, te figura e tij morale.
sepse to janë tregus ontologjik. Po, zoti Tushi, nëse ne kemi dy zonja që po flasin për fëmijët e tyre, më besoj që ajo që prevalon në bisedë nuk është ajo që thotë që djali im është i sjellshëm, është i dashur, është i edukuar, ka studiuar gjatë, është ekselent etj., por është ajo që thotë djali im ka bërë kaq para, ka bler shtëpinë e parë, ka marrë këtë makinën e fundit, edhe po bën këtë jetë luksoze. Pra, të paktën në shoqërinë tonë duket sikur gara është kjo e fundit, edhe të gjithë të rinj duhet të arrijnë pikërisht këtu. Unë besoj që kjo prirja barazitariste, egalitariste që po shfaqet në shoqërinë shqiptare ka infektuar dhe fëmijët. Dhe i ka infektuar keq dhe po krijon probleme dhe kontradikta të mëdha. Sigur se dihet, shoqëria shqiptare, si të gjitha shoqëritë të botë, është shoqëri e stratifikuar nga pikpamja pasurore. Pra jo të gjithë jemi të pasur, jo të gjithë jemi biznesmen, jo të gjithë kemi fatin të jemi fëmijë politikanësh, të jenë ata një tjerë, fëmijë politikanësh, që kanë mundësira më të mëdha ekonomike. Në këtë pikpamje, kjo gracka e konsumizmit, e paras, e barazitarizmit, është thyer një infeksion social që i ka kapur keq fëmijët. Dhe prandaj, po të vini re, ka një rrafshim, janë larguar një pjesë e madhe e idealeve të rinjve. Të rinjë flasin përgjithsisht dhe kanë synime kryesore që të kenë atë që thatë juve, makinën më të mirë, celularin më të mirë, veshjen më perfekte të modës fundit, e shumë kërkesat të tjera ekzibicionale, sepse si që shikoni, tek të rinjë sotshëm çështja e dukjes dhe modulet e ekzibicionit social të shfaqjes për të qenë dikush, për të qenë superus ndaj të tjerëve është bërë ulëritse, është bërë alarmante. Ky është një defekt që ka shoqëria ontologjikisht në thelbin e saj, kjo shoqëri postmoderne e ka në thelbin e saj, dhe është vështirë të shërohet. Ne duhet jemi realistë. Ka ca sëmundje të cilat mund të parandalohen, ka ca sëmundje që mund të shërohen, po ka dhe ca sëmundje që mund të drenohen. Kështu që unë mendoj që shikimi në blok i problemeve që kanë të rinj, pa i kapilarizuar ato që janë shpirtërore, ato që janë të formimit, ato që janë të edukimit, përgjegjësitë që ka familja, stofi familjes edukativ, e kam thënë 100 herë këtë gjë, nuk mund të bësh kostumin edukativ të fëmijës në basën, do stof, po këtë stof e ka familja. Është personaliteti i familjes, është kushtetuta e familjes, në përgjithësi familjet që funksionojnë, që kanë prindërim të mirë, që kanë bashkëshortësi të shëndetshme, kanë dhe impakt edukativ mbi fëmijët e tyre. Rastësi ka sa të duash, anomali nga rregulli ka sa të duash, se ndodhi edhe fëmijët e familjeve që kanë stof edukativ mund të degenerojnë, mund të devijojnë dhe mund të marrin rrugë gabuar. Ashtu siç ka familje të varfra, ka familje që nuk e kanë kushtet ekonomike të familjeve të pasura, të familjeve të luksit që them unë gjithmonë, por që kanë fëmijë shumë të edukuar, kanë fëmijë shumë njerëz që kanë ambicien pozitive, duan të ecin në jetë. Miqtë mi, kjo është shoqëria dhe natyrisht ky është rrobi dhe këtu do ta kërcejmë vallë ne bashkë me fëmijët tan, duke i kuptuar ata më mirë besoj. Dhe një rekomandim ndoshta duke u nisur nga ajo çka ju that zoti Tushi, se ju keni bërë një investim shumë të gjatë në sociologji dhe jo vetëm në intervistat që kemi komunikuar gjithmonë së bashku, por gjithashtu edhe në literaturë. A ka një rekomandim nga ana juaj për prindërin shqiptar që edhe sfidohet nga ndryshimi, edhe sfidohet nga gjithçka i vjen Shqipërisë si vend i vogël, i cili po mësohet me gjithçka vjen nga perëndimi duke ruajtur fort edhe vlerat që ka. Kam dy rekomandime. E para është të sulmojmë fort këtë urrejtjen që kemi filluar të kemi ndaj edukatës dhe edukimit. Është një shoqëri që ka filluar ta braktisë çështjet e edukimit dhe të edukatës, dhe ky po ndihet jashtëzakonisht shumë, kuptohet që pjesë e prindërve janë të zënë, natyrisht është një shoqëri turbokapitaliste, një shoqëri e shpejtësive të mëdha, dhe prindrit janë të detyruar të luftojnë për të siguruar bazat ekzistenciale të familjes, bëjnë një punë, dy punë, lodhen, raskapiten, dhe kjo argjimi tepërt i kohës në punë redukton dhe kufizon kohën edukative që ata duhet merren me fëmijë, dhe ky deficit edukativ ka pasojë në familje. Prindrit duhet jenë abnegativ, vetmohus, janë të detyruar që pavarësisht se lodhen, raskapiten, ndjekin ritmin e kohës dhe përballojnë sfidat e saj, nuk duhet harrojnë që ata janë prindër. Janë prindër dhe duhet të bësojnë të prindërojnë. Dhe të prindërojnë jo sipas modelit të prindërve të tyre, po sipas modeleve të reja të kohës. Kjo është e para. E dyta dhe më e rëndësishmja, kanceri i teknoprofecisë. Në kohën e sotshme, siç e dini, lidhja me rrjetet sociale që ju e përmendët në hyrje, në introduktën e ty juaj të këtij emisioni, lidhja e fëmijëve me teknologjinë, me rrjetet sociale, është e jashtëzakonshme. Gabimi i prindërve është që
kanë filluar të lajnë duart si Pan Spilati dhe thonë që tani e kemi gjetur mjetin, i cili edhe i kulturon edhe i edukon. Kjo ide, kjo teknoprofeci është një idiotizëm, është një dëm shumë i madh, tipo i madh. Unë nuk them që të kemi teknofobi, pra do të thotë sepse her pas here në shoqërinë shqiptare ka një urrejtje për teknologjinë, e keni parë, dhe kanë bërë si kyrku për të ia veshur gjitha problemeve që ka shoqëria. Na i prishin internetin, na i prishin celularin, na i prishin ato. Jo, më jo, nuk ka faj teknologjia. Që hodhi në një nga veprat e tij thotë nuk të vret pistoleta. Edhe vëre pistoletën në tavolinë nuk të vret. Është njeriu që e merr pistoletën dhe vret veten apo vret tjetrin. Kjo është problemi i teknologjisë. Ne duhet të rregullojmë kulturën e përdorimit të teknologjisë dhe duhet të largojmë konceptin idiot që mund të ka një pjesë e prindërve tan që mendojnë se vetëm nëpërmjet celularëve dhe nëpërmjet sistemit të komunikimit elektronik fëmijët mund të bëhen të mirë, mund të edukohen, mund të bëhen superior, mund të bëhen konkurrues etj. Këto dyja mendoj që janë në shumë probleme të tjera që do të ishte pastaj do ta zgjasni bisedën më shumë. Zoti Dushi, faleminderit shumë. Faleminderit, e vlerësojmë vërtet kohën dhe mendimin tuaj. Faleminderit juve. Mirë, e përfunduam segmentin, në faktin diskutimi shumë të gjatë që vjen nga familja shqiptare dhe në studion e 7 pa 5, është koha të informohemi në 120 sekonda. Këtemi vetëm pas pak.